Prek individ të gjitha moshave dhe prejardhjeve. Kanceri i zorrës së trash, shpesh i lënë hije nga shqetësimet shëndetësore më të publikuara, ka qenë në rritje vitet e fundit. Ndodh kur qelizat që veshin zorrën, kyçe për sistemin tretës, rriten në mënyrë të pakontrolluar. Shumica e tyre nisin si polipe parakanceroze, të cilat në fazat e hershme rriten shumë ngadalë, derisa zmadhohen apo kthehen në kanceroze. Kur janë ende në këto përmasa, mund të zbulohen dhe hiqen përpara se kanceri të zhvillohet. Disa nga simptomat tipike të kancerit të zorrës së trash përfshijnë: ndryshim i zakoneve të jashtëqitjes, gjakderdhje gjatë jashtëqitjes apo në traktin tretës, anemi e pashpjegueshme, dhimbje barku ose fryrje, rënje e pashpjegueshme në peshë, përzierje. Por mund të zhvillohet edhe pa shenja, madje statistikat e fundit japin një pamje shqetësuese të përshkallëzimit në nivel global. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, kanceri i zorrës së trash është i treti më i shpeshti diagnostikuar, me rreth 1.8 milion raste të reja dhe 881.000 vdekje të raportuara vetëm në vitin 2020. Është alarmant fakti se kjo sëmundje nuk kufizohet më vetëm tek popullata e moshuar, pasi një numër në rritje i individëve të rinj po diagnostikohen me të. Por cilat janë shkaqet e krijimit dhe si e sa ndikojnë faktorët gjenetik, ata mjedisor dhe stili jetesës? I kthehemi në studio, do të flasim për kancerin e zorrës së trash. Jemi në studio me doktor Romeo Banin, cili është onkolog dhe kimioterapeut. Dhe doktor, do i falenderoj së pari për ftesën që panuat për ftesën tonë, po më hiq një kuriozitetin, çfarë është kimioterapeuti? Po patjetër. Së pari, më lejoni edhe mua që t'ju falenderoj për ftesën. Faleminderit. Sepse për të qenë sinqert, ka qenë një emision që tradicionalisht ka qenë dritare informimi për gjithë publikun. Faleminderit. Kështu që ndihem shumë mirë që jam dhënë pjesë e këtij paneli për të ndarë informacione që mund të jenë të vlefshme për mjekët e familjes, për kolegët tanë specialistë, për auditorin e gjerë. Kimioterapia është një disiplinë e shërbimit onkologjik, e cila lidhet në mënyrë integrale me kirurgjinë dhe radioterapinë dhe shërben për trajtimin e sistemik të smundjeve onkologjike me preparate që quhen citostatik që frenojnë proliferimin apo shumëzimin qelizor. Të doktor, janë me reze apo injektohet diçka në trup? Si funksionon kimioterapia? Në fakt është një fush shumë e gjerë, sepse kur flasim për kimioterapi, sot duhet flasim edhe për terapi inovative, si që është targeterapia dhe imunoterapia. Ideja është që pjesa dërmuese e trajtimeve janë në rrugë endovenoze dhe janë komplementare bashkë me... Injektohet diçka në enët e gjakut? Pa tjetër, pa tjetër. Dhe ka se cila nga patologjitë onkologjike ka protokollin e vetë të trajtimit. Atë le të fillojmë dhe për temën kryesore për të cilën kemi ftuar, për kancerin e zorrës së trash. Pse është e rëndësishme të flasim, në fakt kemi folur dhe herë të tjera dhe vazhdojmë të flasim për këtë temë dhe do na thoni ju pse duhet i kushtojmë vëmendje kancerit të zorrës së trash. Është një pyetje me shumë vlerë, sepse për fat mirë në Shqipëri është krijuar një lloj traditë për muajin tetor që është muaji i rozë ndërrisimit ndaj kancerit të gjirit, në luftën ndaj kancerit të gjirit. Por jo më pak i rëndësishëm është kanceri kolorektal. E bazoj këtë në shifra, sepse në rang global është i treti për nga shpesësia pas për sa përket meshkujve dhe i dyti për nga shpesësia për sa përket prekjes së smundjeve onkologjike tek femrat. Në Shqipëri kemi diagnostikuar në 2023-shën diku ke 496 raste, 500 raste. Pra janë numra të rëndësishëm, dhe duke qenë sa janë numra të rëndësishëm, kjo përkthehet në një lloj rëndësie në drejtim të fokusimit drejt adresimit të nevojave për diagnostikuar, për të skrenuar, për të trajtuar, për të ndërgjegjësuar popullatën për rëndësinë që ka ky kancer. Dhe mjafton të themi që në botë ka rreth 600.000 vdekje në vit, për treguar edhe një herë rolin peshën specifike që të gjithë organizmat shëndetësorë, edhe organizata botërore e shëndetësisë, i kushton kësaj patologjie, e cila është një patologji malinje që prek atë që ne quajmë zorrën e trash. Në 2-3 të rasteve është e përqendruar në pjesën gjitse, transverse dhe zbritse të zorrës trash, dhe në 1/3 të rasteve prek pjesën e rektumit. Doktor, ka të bëj mosha? Pa tjetër. E gjinia ju e thatë, po në e thoni ku është më shumë e prapër të këmeshkujt, të këfemet, po, qëfar moshash? Pa tjetër, ka një predispozit më të madhe të këmeshkujt, është një raport, po themi, deri 1.5 me një në raport me femrat. Mosha është mbi 50 vjeç, është kjo arsye pse sipas shoqatave Europiane të onkologjike, ESMOS, NCCN-it, ma dhe dhe politikave shëndetësore të organizuara dhe të adresuara në vëndet zhvilluara, bëhen programe screeningu
në pacient që janë në populat, grup populat që i përket moshës mbi 50 vjeç. Por kjo s'do të thotë që nuk diagnostikohen pacient në moshë më të re. Në fakt, pacientët që diagnostikohen në moshë më të re, rreth 40 vjeç, janë pacientë që i përkasin faktorëve hereditar apo të trashëgimisë. Ku kemi sindroma, siç është sindroma e FAPit ose familial adenomatos polyposis, e cila prek familjar të linjës parë apo të linjës dytë dhe manifestohet me praninë e polipozës së kolonit që më pas progredon pra avancon drejt kancerit kolonit. Doktor, po stili e tezës ka të bëj, ku flasim për kancer e zorës trash, për shumë dikur me stilin e vjetër të tezës, ka pasur më pak rase dhe tani që kanë filluar njerëz të ushqehen me ushqimet përpunuara, këto fast foodet që i quajmë, më pak fruta, më pak perime, që ndrojnë më tepër në ullur, pra bën një jetë sedentare dhe jo aktive. Gjitha këto ndikojnë të kanceri zorës trash? Pa tjetër, ju i përmendët shumë mirë, janë një konglomerat faktorësh, të cilët unë do t'i kategorizoja në dy nëndarje. Pra faktorët cilët janë të modifikueshëm, cilët i kemi vetë ndorë, dhe faktorët e pa modifikueshëm që kanë bëjnë me trashëgimin, të cilët i lidhen ngushtësisht me mutacionet apo ndryshimet në nivel të geneve. Kësaj pjese nuk është se të kemi në dorë që të modifikojmë gjë, ndërsa për sa i përket faktorëve të modifikueshëm, sigurisht është obeziteti, është jeta sedentare, është konsumi i duhanit, konsumi i alkoolit, është konsumimi i mishit kuq, por sidomos. Dallim pak doktor kur flasim duhani, domethënë gjithandej është edhe tek kanceri zorës trash, duhani ndikon. Patjetër, patjetër. Domethënë janë të dhëna të cilat janë të bazuara në evidencë mjekësore, jo vetëm në studime unike klinike, por në meta-analiza që janë grupe studimesh. Nga ana tjetër, duhet të përmendur roli dhe rëndësia që ka stili perëndimor i jetës, sepse ju e përmendët shumë mirë, nëse më parë numrat ishin më të vëqël, sigurisht nuk është se ndryshoi ADN-ja e shqiptarëve, por ka ndryshuar stili i jetesës, ushqimet të tipit mishi i kuq, apo ushqimet e papërpunuara, salami, hot dogët, të gjitha këto lloj ushqime, të cilët janë të pashëndetshme, kur konsumohen për një kohë gjatë, sigurisht është evidentuar shkencërisht që mund të çojnë ndryshime displazike dhe iniciimin e proceseve malinje për të kancerit të zorës trash. Dhe mbi të gjitha është dhe diabeti tip 2, një faktor mjaft i rëndësishëm, pavarësisht nëse pacienti është obez ose jo, është parë një korrelacion midis pranisë diabetit tip 2 dhe kancerit kolorektal. Interesante kjo. Doktor, është kanceri i zorës trash, është në ato smundje që jep shenja, simptoma, apo mund të jetë dhe i heshtur dhe kapet shumë vonë? Në fakt, kjo është me shumë rëndësi për të përmendur, sepse në fazat e hershme, une si çdim edhe në botë intensifikohen përpjekjet që smundjet depistohen herët, sepse aty është dhe mundësia më e madhe që trajtimi të jetë i plot. Në fakt për kancerin kolorektal simptomat janë shumë të vakta, pra nuk ka një klinik të mirë fillt që ta bëj pacientin që të orientohet për të adresuar drejt ekzaminimet që ofshin klinike, laboratorike, paraqiten tek mjeku. Por ajo që unë mendoj që është për të nënvizuar fort, është fakti që tek një burr, një pacient, ose një paciente, mbi 50 vjeç, e cila apo i cili paraqitet me një anemi, ferokrome, pra feriprive, hipokrome mikrocetare, kjo është një shenjë e cila duhet të orientoj mjekun e familjes, që minimalisht bëj një analizë që quhet feçë gjakokult. Dhe kjo shenjë, pra anemia mbi 50 vjeç, apo një rënje pashpjegueshme në peshë, apo një diskomfort, një çrregullim që ka të bëjë me traktin tretës, ku prishet tranzit intestinal, pacienti manifeston herë situata të konstipacionit apo kapslëkut, herë fenomene të theksuara tranzit intestinal, sikurse është diarrea. Janë pikërisht këto simptoma, ky lloj konstelacioni, por mbi të gjitha anemia mbi 50 vjeç, që duhet bëjë mjekun e familjes, po dhe pacientin që të orientohet drejt ekzaminimeve që kanë bëjnë me një situatë probabil të kancerit kolorektal. Tërë tek ekzaminimet, si bën ekzaminimet, diagnoza e kancerit zorës trash? Si kurse e thash, është shumë e rëndësishme marrja anamnezës. Pra një pacient mbi 50 vjeç me anemi, një pacient që ka diskomfort abdominal, pra çrregullime për të kuptuar për publikun e gjerë, çrregullime tranzitit, pra kapslëku, diarrea, të cilat zgjasin në kohë, një pacient i cili ka rënë peshë në mënyrë të pashpjegueshme, që është i lodhur,
sigurisht duhet i nështrohet ekzaminimeve dhe ku shikohet anemia duhet menduar për një feqe gjakokult. Kjo pra, e fatësh, linja parë për themi e diagnozës. Parë ekzaminimit. Mm-hmm. Në qofë sa jo del pozitive, atëhere pacienti duhet i nështrohet një kolonoskopie, mm-hmm. e cili është një ekzaminim mjaft i rëndësishëm, që identifikon problematikat që kanë bënë me kolonin, duke filluar nga rektit deri në nivelin e kolonin ascendens. Dhe mbas kolonoskopis, pa tjetër, informacioni është mbi 80% i ezauruar për të vlerësuar nëse ky pacient ka problematika që lidhen me kolonin apo jo. Sigurisht, ka dhe raste kur obstruksionet apo pengesat në kalueshmërinë e kolonit bëjnë të pamundur kalimin e kolonoskopit. Në këtë raste përdoren ekzaminime sikurse është double kontrasti me enema dhe CT skaneri, domethënë i kolonit, CT kolonografia, por që janë më të rralla sepse në përgjithësi kolonoskopia është ajo e cila vendos pikat mbi le të themi. Doktor, e kthejmë pak shenjave simptomave se që të jemi sa më të plotë dhe të qartë për ata që po na ndjekin. Kur thot gjaku okult, çdo të thotë më është një gjak që më si duket në feçë apo është i gjallë i kuq? Është një gjak i cili duket vetëm me ekzaminim mikroskopik, pra që nuk duket në mënyrë evidente me sy të lirë. Prandaj quhet feçë gjak okult, është një ekzaminim i cili është nuk është invaziv, është i thjesht për të bërë dhe që është goxha orientues, domethënë, patjetër. Po ka raste kur gjaku bëhet i dukshëm, ka raste patjetër. Patjetër, por aty hyn loj pasaj diagnoza diferenciale, sepse janë patologji të pjesës fundit zorës, por ne gjithmonë orientohemi klinikisht, pra vendosim atë racionalitetin mjekësor, duke bazuar të klinika e pacientit, të shqetësimet që i ka, sepse sikur se thash dhe dua ta përsëris, që një anemi mbi 50 vjeç është një anemi që duhet vlerësuar, sepse nuk ka pse të jetë, dhe një rënim pesh, një lodhi, një dopsi, çrregullimet e ashitjes, janë gjitha simptoma që merren konsiderat dhe pacient duhet pyetur me detaje për të orientuar drejt ekzaminimeve të sakta dhe për të konkluduar në diagnozë. Doktor, si trajtohet kanceri i zorës trashë? Në fakt, trajtimi i kancerit zorës trashë është një trajtim i cili ndahet në trajtimin e kancerit të kolonit, sikur se thash, dhe në trajtimin e kancerit të rektit, që është pjesa fundore e zorës trashë. Në qoftë se në rastin e parë, trajtimi sigurisht ka për bazë kimioterapinë, në rastin e kancerit të rektit, trajtimi ka për bazë kombinimin e kimioterapisë me radioterapinë. Përpara se unë të timshoj analizës së trajtimit, e cila sigurisht ka problematikat e veta, sepse është një trajtim i cili meret në kompleks, pra duhet një staf onkologjik i cili të vendosi për mënyrën e trajtimit dhe janë protokollet trajtimit standarde të cilat bëjnë trajtimin si pas stadeve, është rëndësishëm stadifikimi i smundjes. Sepse ne gjithmonë themi që të parandalojmë. Dhe parandalimi është politik që ndiqet jo vetëm nga vende si punojon që realisht e kemi oksigjen edhe atë kursimin financiar, po themi, pra që pacienti mos të paraqitet në state të avancuara, ku ai invalidizohet, ku i duhen trajtime shumë të shtrenjta, por edhe në vendet zhvilluara, si për shembull Zvicra, i mshohet shumë diagnostikimi të kohë. Dhe këtu duhet orientuar edhe politika shëndetësore, diagnostikimi në kohë, tek ndërgjegjësimi i njerëzve, sepse një kapje në kohë e bën smundjen e vetëm të kurushme, po i shmang edhe modalitetet e tjera trajtimi, sikur se është kimioterapia. Sepse në kancerin e kolonit, pas kirurgjisë, bëhet kimioterapia. Në kancerin e rektit, ka studime klinike dhe evidenca, që po i kushtohet një rol dhe rëndësi të veçant, të ashtu quajtorës total neoadjuvant treatment. Pra, ti e trajton pacientin me kimioterapi dhe radioterapi, dhe shtyn në kohë kirurgjin. Dhe shtyrja në kohë e kirurgjisë, ka treguar që kirurgjia nuk është opcioni par trajtimi në kancerin e rektit. Sepse është par që nëse ti pacientin e trajton në një kancer rekti lokalisht avancuar, pra në një stad që nuk është i përhapur në organizëm, por që është lokalisht avancuar, dhe ti pacientin e adreson drejt kirurgjis si opcioni par trajtimi, shanset që ky pacient të paraqitet pas një periudhe x kohë, një vit, dy vjet, me rikthim të smundjes, me metastazim të smundjes, janë shumë të mëdhaja. Ndërsa një duke e menduar smundjen onkologjike si një smundje sistemike, pra të gjithë organizmit, jo vetëm një smundje e cila është lokalizuar në pjesë caktuar, sigurisht
modalitet e trajtimit do të ishte kimioterapia dhe radioterapia. Këto e element shumë teknik dhe janë... Të rishikuese duhet të dinë se ndonjëherë mund të bien se realiteti shqiptari ka dhe këto, mund të bien dhe viktime diku që i thot direkt shko në thik, po e themi kështu thjesht. Paska, kur flasim për kancerin e zorës trash, paska shumë rëndësi pjesa para kirurgjis, mund bëkemi shumë për para. Që t'jemi korrekt, se e përmënda dhe më para, kancerin e zorës trash ka kancerin e kolin dhe kancerin e rektit. Pjesa e bërjes trajtimit neoadjuvant për para kirurgjis, i dedikohet pikërisht kancerit të rektit. Përsa kanceri kolonit... Ta themi dhe këtë të thjesh, rektum është pjesa fundit. Pjesa fundore. Pjesa fundore që le themi ose 15 cm dhe fund të zorës. Pjesa tjetër që bën rreth kolin ascendens, transvers dhe descendens, pra pak të 15 cm, sigurisht në shtrohet kirurgjis dhe më pas kimioterapis. Por ne po flasim për këtë 15 cm që në fund të zorës, ku të gjitha studimet klinike mbështesin trajtimin total në audivant. Sigurisht, strategjia e trajtimit përshtatet në bazë një vendimi të një stafi multidisiplinar. Duhet një imazherist shumë i kualifikuar në mënyrë që të bëjë stadifikimin sa muret e zorës janë prekur, sa limfonodë janë prekur, ka invazion limfovaskular apo jo. Duhet një anatomopatolog shumë i zoti, patjetër që duhet një kirurg shumë i zoti për mënyrën e rrezikimit të rektit dhe patjetër trajtimet me kimioterapi dhe me radioterapi. Këto janë gjëra shumë teknike, por ajo që është e rëndësishme që ne her pas here ta diskutojmë me njëri tjetrin, ta themi pa u mërzitur, është fakti që diagnostikimi në kohë përkthehet në kurabilitet plot, përkthehet në, si thua, në një riaktivizim pacientit në jetën e përditshme dhe i shmang shumë e shumë pasoja si sistemit shëndetësor ashtu edhe pacientit. Dhe nga ana tjetër unë ndihem entuziast, le ta themi kështu, sepse edhe në qendrën spitalore universitare në Tereza, por edhe në spitalet rajonale, është parë një lloj ndërgjegjësimi në drejtim të kësaj që un po them, të trajtimit të neoadjuvant, pra trajtimit fillimisht me kimioterapi dhe më pas me kirurgji. Ndërkohë që situata vite përpara ka qenë komplet ndryshe domethënë. Ka raste kur ky kancer shpërndahet në gjithë trupin, është i shpeshtë? Patjetër, patjetër. Dhe ju përmenda që në shërbimin onkologjik janë rreth 496 raste në 2023-in. Dhe për të qenë sinqert, një përqindje shumë e vogël e pacientëve paraqiten në stadet e hershme të smundjes. Dhe ka një përqindje goxha të konsiderueshme pacientësh, të cilët paraqiten në stadet avancuara. Tendenca e këtij kanceri është të përhapet në mëlçi. Pra në hepa. Doktor, vinë në stadet avancuara sepse kanë neglizhuar pacientët ose mjeku familjes nuk ka ditur t'i orientojë siç duhet, si është zakonisht? Neve duhet jemi të drejtë për drejtë, pra ta shohim njëri tjetrin sy dhe themi gjërat siç janë. Kemi shumë nevojë që popullata shqiptare të ndërgjegjësohet, domethënë. Pra duhen shtuar, intensifikuar përpjekjet për një kulturë shëndetësore në rang kombëtar. Pra çdo lloj shqetësimi, ankese, pacienti duhet ta vlerësojë. Sepse le të themi atë që është për të thënë që në përgjithësi pacientët shqiptarë neglizhojnë. Dhe kjo neglizhencë pasaj përkthehet në një kosto që është edhe jetë kërcënuese domethënë. Kështu që është... Ky është qëllimi i emisioneve si ky që bëjmë ne. Urojmë që sa më shumë këto mesazhe që ju dhatë të transmetohen, të shkojnë siç duhet tek teleshikuesit dhe të fillojnë të ndërgjegjësohen lidhje me këtë. Doktor, kam edhe disa pyetje të vogla po e quaj tani në fund të emisionit. Së pari ka qenë Covidi, Covid-19. Njerëzit ndoshta jo gjithmonë, duke qenë që qëndronin në shtëpi, nuk kanë ardhur kur duhet të bëjnë diagnozën. A keni vënë raste të shtuara dhe ka pasur ndonjë lidhje, kanë një studim për shkak të Covidit dhe kanceri i zorës trash, ka ndikuar? Studimet janë të ndryshme, por le të themi që ose unë prirem personalisht të besoj jo vetëm një studim të vetëm apo dy studime, por për të arritur në një konkluzion duhet meta-analizë, pra duhen grupe studimesh. Le t'i kthehemi edhe një herë asaj që unë më përpara përmenda, që është shumë e rëndësishme që si mjek të familjes dhe mjek të specialist dhe pacientët vetvete të fokusohen pikërisht tek simptomatologjia. Pra, edhe një simptom sado e lehtë të jetë duhet marrë në konsiderat. Domethënë, unë nuk besoj që është problem që të bësh një analizë gjaku komplet apo të bësh një feçë gjaku okult.
kur ti shikon që ke problematika që lidhen me traktin tredhës. Dhe sidomos mosha, patjetër, po flasim për mosha mbi 50 vjeç. Dhe jom kot në Europë investohen pa fund fonde në programe skrinuese dhe depistuese. Sepse në fund fare, feedbacku është në të mirë të popullatës. Diagnostikimi hershëm në kohë, kurabiliteti plot, reduktimi kostove financiare në tratimin e cmurve, reduktimi invaliditetit. Kjo është mënyra se si duhen adresuar politikat shëndetësore dhe kjo është mënyra se si duhet projektuar e ardhmja. Doktor, kur themi kanceri, shpeshherë lidhim pak edhe me stresin, nuk e di sa evidenca shkencore ka në këtë rast. Se zora ka një nervim goxha të madh, disa e quajnë si trurin e dytë të trupit, duket e çuditshme kështu për dikë që na dëgjon, po ka një lidhje shumë të madhe sistemi nervor me zorrët. Kanceri ka evidenca që kanceri zorrës trash shkaktohet nga stresi? Në fakt në renditjen e faktorëve që unë nuk përmenda, ishin edhe dy sëmundjet inflamatore të zorrës trash, që është koliti ulceroz dhe morbus Crohn. Sigurisht ju e thatë shumë mirë që zorra trash është një organ jashtëzakonisht i nervuar dhe stresi mund të jetë shkaktar për sindromin e kolonit të irrituar, por nga sa kam parë dhe evidentuar në literatura mjekësore, qoftë nga Shoqata Europiane Mjekësore Onkologjisë apo shoqata tjera prestigjioze, nuk është përmendur domethënë për pjesën për pjesën e një korrelacioni të fortë, domethënë midis stresit dhe zhvillimit të kancerit, më shumë përmendet ato që ne përmendëm më parë, që është jeta sedentare, inaktiviteti fizik, mënyra e ushqyerit, sepse jom kot, le të themi, ka ndryshuar numrat, të kanë marrë këtë rëndësi që kanë. Sepse dikur ishte një stil jetë më pak urban, pra një ushqim, po themi, më bio. Ndërkohë, tani, përqafimi stilit perëndimor të jetës, me ushqime të përpunuara, obeziteti, inaktiviteti, alkoli, duampirja, jeta sedentare, janë gjitha faktorë që duam apo s'duam ne vendosin atë tullën e tyre në konsolidimin e kësaj panorame. Të mbetim tek pjesa e dietës, ushqyerjes, ju pacientët tuaj, çfarë i këshilloni, si duhet ta kenë dietën? Këshillohen frutat, perimet, mishi bardh, është shumë individuale dhe shumë relative, sepse sigurisht edhe konsumi i tepërt i frutave nuk është i rekomandueshëm për pacientët, flasim të onkologjikut, sepse po bëj një krahasim shumë thjesht për ta bërë më për ta bërë ato që janë pacientë është tjetër gjë. Ju po flisni për pjesën kur tashmë janë diagnostikuar me kancer. Nëse janë diagnostikuar, sigurisht ushqimi është i orientuar tek pjesa proteinike, por kryesisht peshku, mishi pulës, perimet, zarzavatet patjetër, me shumë kujdes me frutat, sepse shpeshherë në praktikën tonë përditshme klinike përballemi me pacientë që tentojnë që të bëjnë, domethënë, konsum të sasive të konzervueshme të frutave, por është e dëmshme, sepse sado që karbohidratet në përbërje të frutave janë natyrore, në sasira të egzageruara ato janë dëmshme për organizmin. Ndërkohë, ne po flasim për pjesën e shëndetshme të popullatës, është pjesa e cila duhet të kuptojë njëherë mirë që ushqimet e përpunuara, salami, salcishet, proshutat, të konsumuara për një kohë të gjatë nuk kanë, domethënë janë të evidentuara shkencërisht, nuk kanë efekte të mira për shëndetin përgjithësi, po dhe për kolin për zorën e trash në veçanti. Fibrat janë mjaft të rëndësishme, perimet, zarzavatet, mishi pulës, peshku. Sigurisht nuk është e thënë që ne nxjerrim nga dieta mishin e kuq, po jo, ka bler edhe veta, se ndonjëherë ekzagjerohet me këto. Këshillat ka shumë dietolog që bën shumë radikal. Dën, pastaj çështja e radikalizmit pastaj është hyn në skenar dhe e abuzivizmit. E rëndësishme është të ketë aktivitet fizik, të eliminohen në maksimum konsumi abuziv i alkoolit. Duan pire pa tjetër është problem. Doktor, ju më shumë pacientë që vinë që diagnostikohen me kancer zorrës trash, janë mbi pesh apo nuk ka gjithmonë një relacion? Sigurisht, mbi pesha është një faktor. Më lejoni të bëj një krahasim që nuk e di a ju sjell vëmendje si ka qenë popullsia shqiptare para viteve 90 dhe si është sot. Domethënë mjafton të shikosh një ballavajim shumë të thjeshtë sipërfaqësor, ti arrin të evidentosh që kemi qenë shumë të shëndetshëm, pa tjetër. Kemi qenë shumë aktiv. Dhe sigurisht,
duke marrë në konsiderat dhe numrat, shikojmë që ky stili jetës është një çik më problematik, sepse përkthehet në smundshmërime të mëdha. Kështu që mesazhi është patjetër lëvizje, ecje, aktivitet fizik është mjaft e rëndësishme dhe ndërgjegjësim i popullatës. Pra, pacientët duhet të kuptojnë që asnjë simptom në organizëm nuk është pa vlerë. Pra, t'i kushtojnë rëndësinë e duhur, sidomos e lidhur kjo me efektin mosh, sepse një neglizhencë sot përkthehet në një kërcënim nesër. Dhe me këto mesazhe mjaft me vlerë, po e mbyll dhe bisedën së bashku. Ju falenderoj shumë për gjithë informacionet dhe mesazhet që dhatë sot. Faleminderit shumë për ftesën. Është vërtet kënaqësi dhe shpresoj që çdo specialist dhe profesionist të pikturojë dritaren e informimit për popullatën, se besoj që është shumë e nevojshme. Faleminderit, ju presim në intervistat të ardhshme. Dashur të shikues, ky ishte pra dhe emisioni për sot. Gjerasin falenderoj dy sponsorat tan, kompaninë AV dhe ujin e saj Qafshtama, si dhe Spitalin Salus. Bashkë do shihemi javën e ardhshme, miropafshim.